Thash sot në njes që gjagajdurët janë ata që bëjnë ligjin andej, nërko që lurin e kanë nxjerë për para dhe nuk bënë si kur shef që fa ndodhë dhe dolit, del dhe thot që e pat që ndodhë i në rinës, është përgjithsie e Diram. Një kukull, që e kurdisin, njëherë flet, njëherë s'flet, njëherë bënë si kur s'kupton, njëherë nuk duhet, nuk mundet dhe në fakt, shumë kusht të të përmi më qa me shme atë, lërëni atë, flisni për qa do bëni ju, etjere, etjere, por kjo është një dalim i math që duhet jetë shumë i qartë, sepse rreziku është real, nuk është imaginar, që Shqipëria të umbas për sëri, si që ka umërë të shkuar, nëse jep një shansë tjetër atyre që i kanë pas gjitha shansë. Dhe nga në tjetër, është e domosdoshme që ne të vazhdojmë me këmgullje për para dhe mos lodhemi, mos dorzohemi, sepse punët për të bërë janë të mëdha, ama dhe mundësit që kemi sot janë të mëdha. Janë shumë më të mëdha se që ishim deri përpara disa. Deri përpara disa vitesh nuk mund të imaginoj që një kompani që e madhe sa ajo që po vjen të investoj në portin e turistik të Durrësit, një nga portet më të mëdhej turistik të Mesdheu do të jetë në pak vite, do i qasë Shqipërisë. Nuk mund të imaginoj që dy kompani të mëdha si ato që kanë ardhur tani më dhe janë në marrëveshje me ne për të ndërtuar dy vepra të mëdha si Skavicën dhe transformimin e Tetit Vlorës në një impiant me gaz lëngshëm do të vinin disa vite më parë në ist dhe do futeshin në mes të një xhungle siç ishte sistemi ynë energjetik, ndërkohë që sot futja e tyre bën që ne ta shikojmë të afërt, jo të largët perspektivën që Shqipëria të bëhet eksportues neto i energjisë, duke pas parasysh edhe një tjetër investim të madh në dy pjesë, parkun e ri fotovoltaik të Karavastas, parku më i madh me energji diellore në rajon që ka filluar punën, dhe parkun tjetër fotovoltaik, parkun me energji diellore të spitalës.